Do flasim këtë pjesë të parë të Studio Live për këtë zhvillim më të fundit me ishkreun e KGZ-s, një nga juristët më të mirë ekspertët që kemi në vend, zotin Kristaj Shkumaj. Më mbrëma, faleminderit. Më mbrëma. Një zhvillim i fundit këy që vjen nga gjykata ka pranuar një kërkesë që vjen nga zoti Ali Bej. Çfarë do thotë kjo, zoti Kume, sipas jush? Shumë, për para se të përgjigjem drejt për drejt pyetjes tuaj, unë do doja që në kryetherës të theksoja faktin se ajo që ne përpiqemi të bëjmë, po të që deri sot nuk kemi arritur dot që ta bëjmë, është që të vetë qeverisemi nga pushtetet të cilë ju delegojmë të drejtën për të na qeverisur, dhe që nga anë atyre ata se cili duhet dhe projmë vete pushtetet të pavarura, të mos interferojnë të njëri tjetëri. Flasim për gjyqësorin gjithmonë, apo? Dhe, po, pa tjetër. Dhe po ashtu, kemi ndërtuar regula dhe dëshërojmë që të zbatojmë regula, po prapë nuk jemi të zotë që ta shpijem deri në fund të gjë, që e gjitha të zhvillohet si pas parimit që kemë balancë. Në këtë kuptim, pra, i misur nga kjo premis e të arsyetuarit të gjërët për të përgjigjur pyetjes tuaj. Unë do thoshja se, po, çdo politikan që është pjesë dhe ka interesa, në gjithë të proces, legjitimohet për të artikuluar mendimet e tia, pranimin ose mos pranimin e asaj që realizon një pushtet, një pavaru si që është pushteti gjyqësor. Nuk do doja që këtë ta bënim ne të tjerët, në kuptimin që, derisa çështja është atje, ne do të presim çfarë do të bëjnë, si do ta bëjmë dhe do ta pranojmë pas kësaja, si të tillë. Të kemi rënë dakord. Të gjitha kemi rënë dakord. Të gjithë palët do ta pranojnë vendimin e gjykatës sido që të jetë. Patjetër, patjetër, nëse gjykata shprehet dhe shpreha e saj, vendimi i saj është vendim përfundimtar, askush nuk ka më, as të drejtë morale, jo më pastaj të drejtë për të bërë politikë, po. Kurse për të anatemuar, për të goditur thelbin e gjës, pra vendimin e marr nuk ka më të drejtë. Kështu që për mua ne mund të flasim sa të duash, dhe kur unë do të shperesha për të gjë, pa tjetër ajë që do më dygjoj, do më ndojë se i takon njërës kra, ose i takon krau tjetër, po. Dhe nuk i shpëton do të kësaja. Qëfar do që të bësh nuk i shpëton do të kësaja. Por nuk është kjo, edhe njerë, nuk është kjo problemi. Nuk është kjo problemi, Gjarmë, letë të thot tjetër, se unë shprek me ndimit të tjetër. Por ajo që unë kërkoj dhe këmgull që të respektohet të tila diskutime në tavolina jo politike dhe jo nga përfaqësues politik, është respektimi i pushteteve, ashtu si ne kërkojmë që ata të funksionojnë të pavarur, natyrisht gjithmonë duke ruajtur dhe atë parimin e balancës. Po për të kthyer pak te vendimi. Kontrollet e balancës, po. Te vendimi. Ky nuk është vendim përfundimtar, pra ka dhe një shkallë tjetër. Jo, mos harro, jo, po dale, ky nuk është ai vendim që njerëzit mendojnë se është marr. Çfarë vendimi është marrë? Ta sjellim, ta marrim hapës. Vendimi që është marrë është pranuar kërkesa. Kaq. Është pranuar kërkesa. Pas pranimit të kërkesës, do të fillon procesi. Gjykata pra ka vendosur se gjykatësia vendosi që ta pranojë këtë kërkesë, e legjitimon kërkesën, pra legjitimon zotin Beja, Ali Bej, e legjitimoi, si institucion, le të themi, ose si përfaqësues një institucion që ka të drejtë, e ka të drejtën për të bërë një ankim të tillë, siç e ka bërë ai, ndaj vendimit të marrë nga gjykatësi Zhukri. Pas kësaja fillon gjëja. Pra gjykimi nuk ka filluar akoma, nuk dim se si përfundon, nuk dim se ku do shkoj. A, që gjithë politikanët mos të shurmojnë gjysorin se si dje se shkon. Natyrisht nuk e di, po, fundin se din, por politikanët gjithmonë bëjnë politikë, dhe është fare natyrshme ajo që bëjnë ata. Kur ju intereson bëjnë politikë? Jo, bëjnë politikë në interesin e tyre, mos gjithmonë. Profesor, ta bëjmë pak më të thjesht. Opozita ose grupi i përfaqësuar nga, ose që konsideron, si pas vendimit e të Zhukrit, që është grupi i rrit themelimit të Partisë Demokratike, autoriteti, nuk e pranon të gjithë dhe thotë, nuk do pres fare se çfarë vendimi do merret, por edhe ky vendim që është marr është jo në rregull. Është edhe si argument të tyre. Ta bëjmë pak më të thjeshtë diskutimin se ndoshta ne kuptohemi në studio, por të na kuptojë edhe publiku. Pra, gjykata ka pranuar atë kërkesë që ka ardhur nga zoti Ali Bej për ta rishqyrtuar edhe një herë çështjen dhe për të larguar zotin Zhukri, mos gabojmë?
për të shqyrtuar vendimarin e Zotit Zhukri, kaq. Kaq. Do të thonë vendimi që ka marrë ai, qëndron, nuk qëndron, sa qëndron, si qëndron dhe do shprehet si përfundim pastaj se çfarë do të bëj. Në cilën shkallë mund të ankimohet? Sepse thoshe që në këtë shkallë nuk ankimohet vendimi. Ishte ajo që ka dalë nga gjykata. Në cilën shkallë? Ankimohet në shkallën e parë tani më? Ky vendim i gjykatës apelit, po. Ky vendim i gjykatës apelit nuk është vendim në themel të gjës, derisa nuk është vendim në themel të gjës, apo çfarë do të ankimosh? Pse e pranoj? Nuk e di. Ku do vesh? Do vesh në gjykatën e lartë për të ankimuar si thirrje. Gjykata e lartë dihet që nuk shqyrton asnjëherë gjërat në themel, si rregull, por në procedurë. Çfarë bëhet në procedurë? Si rregull. Pra gjykata ka vendosur që ta kthej përsëri për shqyrtim vendimin e Zotit Zhukri. Nuk e dim. Jo, më nuk ka vendosur këtë. Çfarë ka vendosur? Po nuk ka vendosur që të shqyrtoj kërkesën e ankimuesve, të cilët kanë një varg argumentash. Ka pranuar kërkesën, vetëm kërkesën për ta shqyrtuar. Pastaj e pranon vendimin e Zhukrit apo se pranon, të shohim se ç'do ndodhi. Pra, asnjëra palë nuk mund të flasë për fitore në këtë moment. Jo. nuk ka se si. Natyrisht, nëse e keni ndjekur, unë kam ndjekur artikulimin e përfaqësuesit të pjesës për rithemelimin. Po, edhe Zoti Berisha, ishte shumë agresiv, ka akuzuar edhe ambasadorin Jurikim për presion sot. Shiko, artikulimet e Zotit Berisha janë artikulime që kanë ngarkesë shumë të madhe politike dhe s'ka se si të jenë ndryshe. Kurse artikulimet e përfaqësuesit ligjor të tyre, Zotit Kaso, Ivi Kaso, ishin arsyetime mbështetur në lëndën dhe referuar praktikës gjyqësore në çështje të ngjashme me këto. Pa. Dhe që sipas ti, e gjitha kjo çka ka ndodhur, vendimi për të pranuar kërkesën, për të legjitimuar si pal Zotin Ali Bej, është e pabazuar në legjislacionin tonë aktual, e pabazuar në praktikat gjyqësore të deri sotme për çështje jo të ngjashme, po për çështje të njëjta, gjithmonë sipas arsyetimit të Ivi Kasos. Kështu që jemi në kushtet kur nuk është zgjidhur problemi, por ama ka marrë një rrugë të cilën nuk do ta dëshironte asnjë nga përfaqësuesit ose anëtarët e grupit të rithemelimit. Absolut, sepse sipas tyre dhe ka një mundësi, mbështetur që të bjerë, po, mund të ndodhi që të shkojmë në pikën 0, të fillojmë nga e para. Mund të ndodhë edhe kjo. Nuk dim se sa mund zgjasë ky proces, zoti Kuma. Se nuk është se mritën disa pikë pyetje me këtë. Nuk është se është koha ajo e cila do ta bëj apo çdo ta bëj rezultatin e gjykimit. Ka të tjerë faktorë brenda. Nuk do duaja që se po t'ju ja kësaj gjëje pastaj do t'i bia ndesh vetes time me atë që thash për para, midis atyre faktorëve unë i kam parasysh një pjesë të mirë të tyre, se cilat janë dhe si mund të ndikojnë ato, por ajo që për mua është e rëndësishme referuar situatës tek opozita, ka të bëjë me faktin që u duk në një mënyrë sikur problemi mori zgjidhje, mori rrugë, u duk sikur pas asaja, krija përshtypja sikur pas asaja, dy pjesët do të fillonin të konvergjonin tek njëra tjetra, për të vajtur tek PD-ja e unifikuar, në fakt pas ka qenë kështu, gjë që do të thotë që ne krizën që e kemi patur edhe pas vendimit të Zhukrit tek PD-ja, se sa do të thua është që tash s'ka më pjesë... është dhe një krizë që nuk është vetëm ligjore, pa tjetër. Po jo mërë jo, ke një grupë me gati 30 deputet... është një krizë politike, duhet të thesuar. 30 deputet, mërë, apo që nuk janë dakord me 20 deputet të tjerë. Dhe i sa gruj parlamentar dhe kështë institucionin më i rëndësishëm, apo jo, i aktualisht, është i ndarë, të vetëm që kriza është aty. Pa tjetër. Kjo vendimarrje, e cila çeli rrugën, për të ritrajtuar dhe njëherë gjën, tregoj që kriza aty ka qenë, kriza nuk është zgjidhur dhe ka vënë përpara pyetjet se cila do të jetë zgjidhja. Ku do të shkojmë? Cila do të jetë zgjidhja? Skenar, na jepni dy skenar. Është dy skenar, s'ka tre. Një skenar është të pranohet vendimi i Zhukrit, apo jo? Dhe pastaj pjesa tjetër e PD-s, Ali Bej dhe të tjerë. Nëse duan të jenë pjesë e PD-s, duhet të konvergjojnë të afrohen me grupin e rithemelimit.
pjesët kurse variantin dytush po spranohet dhe vebi në pikën e fillimit me atë pas kongresit të bërë në 10 orë nga Basha. Vemi në atë pikë. Pra vemi te, te zoti Basha. Vemi në atë pikë, kur me një ndryshim. Te kuvendi. Me një ndryshim. Apo që në zyrë ka Partia Socialiste. Në zyrë nuk është më Basha, apo por në zyrë janë të tjerë, një dhe dyta. Gjithë grupi rreth themelimit pas saj, se mba parasysh atë çfarë po ndodh. Po. Një proces i gjerë, masiv, intensiv, zgjedhjesh, formimi është të institucionet drejtuese të partisë nga baza dhe deri, do të vi deri në prill, në fund të prillit, në zgjedhjen e kryesisë së partisë. Pra, për 10 ditë, më pak. Formimi i struktura të cilat, vërtet pas saj, pas kësaj, vërtet mund të dalë, more se vendimi i Zhukrit së është në fuqi ju pse vepruat në këtë mënyrë, është shumë e zorshme që të kthehet mbrapsh në kuptimin që në atë tavolinë si drejtues i kësaj pjese të PD-s të shohim të tjerë, ndryshe nga ato që do dalin nga ajo që do të ndodhin 30 prill. Pra një kryq i vërtet mund ta quajmë në një farë mënyrë. Një fatkeqësi, një fatkeqësi për ne, jo për ata. Ata e gjejnë politikanë dhe i gjejnë fjallën me disë vetës tyre. Edhe kështu që duke se zinë dhe bëjnë e gjërë në fund fare. Të gjithë ata janë deputet atje. Pa tjetër. Kurse të tjerët që vuen këtë, janë qytetarë të thjeshtë. Duhet opozite fort. Dhe mos harë, pra. Dhe duhet mos patur opozitën. Ne jemi gjysëm. Pra, shteti funksionon në gjysëmën e tia. Kemë vendosur që të qeverisemi si shoqëri demokratike? Po përpiqemi këtë 30 vjetë që përpiqemi të ndërtojmë institucionet dhe dy institucionet shumë të rëndësishme, ose dy grupet shumë të rëndësishme përgjegjëse për këtë punë, janë ato që formohen direkt në përmjet votës të qytetarëve, që emërtohen mazhorancë dhe opozitë. Qofse së është njëra, organizme gjusma. Duhet kalujem pak të një tjetër që është e rëndësishme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe krye komisioneri i kanë bërë thirrje zotit Celibashi këtë javë partive politike që ta marrin seriozisht reformën zgjedhore pasi lënia pasdore dhe lënia në minutat e fundit krijon jo vetëm probleme, por mund të nxisë edhe tension politik. Çfarë janë këto ndryshimet që duhet i bëhen kodit zgjedhor, reformës zgjedhore? Pra ndoshta se njerëzit i kanë harruar ose nuk i dinë. Që është e nevojshme të ndryhyet në kodin zgjedhor. Për mua kjo është një nevojë që rrjedh nga praktikat e deri sot me të, ne edhe nga gjetjet çfarë ka prodhuar ky legjislacion kemi, pra ky kod zgjedhor në zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore, në zgjedhjet për Kuvendin e Shqipërisë. Mënyra se si duhet për mua të organizohet dhe të realizohet puna për reformimin e legjislacionit zgjedhor tashti, apo duhet të udhiqet nga rregulli sipas të cilit të vendosim prioritete ballë për ballë sa që presim të ndodhi. Që do të thotë, hapi parë shumë i rëndësishëm dhe puna e parë shumë e rëndësishme që duhet bërë është rregullimi në kodin zgjedhor të gjithçka që ka prerje me zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore, ato që do të bëjmë vitin tjetër dhe pas kësaj, të vazhdohet puna për rregullimet në legjislacionin zgjedhor për zgjedhjet politike, për zgjedhjet për Kuvendin e Shqipërisë. Pse e konsideroj si të nevojshme të ndarë të tillë? Sepse nga çfarë ka prodhuar deri sot kjo mënyrë e të zgjedhurit të përfaqësuesve në organet qeverisje lokale, dhe tu kanë parasysh këshillat bashkiak, ka treguar se cilësia e përfaqësimit të qytetarëve në to është problematike dhe përpasoj edhe cilësia e shërbimit që i ofrohet qytetarëve është problematike. E ardhur kjo ndër të tjera dhe vesh të tjerave nga fakti se siç dihet në vitin 2014-2015 u bë një reformë, u zhvillua reforma territoriale administrative, reforma në pushtetin vendor, pra u ndryshua harta, dhe bashkë me të ndryshua edhe ligji për vetë qeverisje vendore. Këto që unë them se është domosdoshme të bëhet një gjë e tillë, nuk e them pse. E mendoj unë të tillë dhe e kam analizuar unë si të tillë, por, sepse, jo pak se sa, gati një vit të tërë, sepse bashkë me kolegët të tjerë, ne i kemi hyrë një procesi, shumë intensiv konsulte, marje mendimesh, vlerësim
opinionesh, perceptimet e qytetarëve për qeverisje mendore që kemi sot. Pra për këto organe, sa dhe si ata e ndjejnë veten të parfaqësuar, sa dhe si ata e ndjejnë janë të kënaqur nga shërbimet që ju ofron. Kështu siç është i organizuar, referuar ligjit, pra për qeverisje mendore, pushteti vendor. Dhe në të shumtën mbizotron ideja, mbizotron perceptimet dhe opinionet se është e domosdoshme që të ndryhet. Dhe një ndryhyrje që ne tashmë pasi jemi konsultuar me shumë specialistë të fushës ose grupet të ndryshme interesit të zgjedhurit vendor aktual në për këshillat bashkiak të bashkive të ndryshme, është ndryshimi në kodin zgjedhor, pra pjesë e reformës zgjedhore që duhet të bëhet, e rregulli sipas cilës zgjidhen këshilltarët, që do të thotë këshilltarët, këshilli bashkiak të zgjidhet në sistemin proporcional, pra me lista do garojnë kandidatët, se s'ka se si të garojnë ndryshe, dhe me lista të hapura, që do thotë qytetarët jepet e drejta që me vot para pëlqyese të shprehet ai vetë për këdo që nëse ta shofi këshilltar në bashki. Një dhe e dyta, për ta bërë sa më reale këtë ndryshim. Tani votohet partia, mos e vetëm partia, po. Dhe e marrin mandatin. Nëse nuk e din se kujt e japin. Po, e marrin mandatin të parë. Sipas votave. Sipas renditjes. Po. Që ka bërë partia. Vota preferenciale, vota parapëlqyese. Ky është një ndryshim që doni dhe mendoni ju që duhet bëhet apo jo? Po, pra që duhet bërë. Që duhet është tek rekomandimet. Jo, që duhet bërë, nuk është. Duhet bërë. Duhet bërë. Tash, ne do ta propozojmë. Si shpritur? Ne do ta propozojmë. Apo akoma s'ka ardhur si draft. Jo, nuk e ke. A ta them se cila po. Është rruga që po ndjekin. Pra ajo që duhet bërë, të votohet edhe për kandidatët, për kandidatin, pra çdo kandidat merr vota parapëlqyese dhe në bazë të votave që merr kandidati vet, rirenditet lista dhe vetëm pas rirenditjes shpërndahen mandatet e këshilltarëve tek këshilltarët që ka fituar vet subjekti politik. Një dhe e dyta, për të ruajtur parimin e proporcionalitetit në përfaqësim të komunitetet të ndryshme që bashkëtojnë në një njësi vendore, pra në një bashki, t'ju kërkohet partive politike që në listën e kandidatëve të tyre, ata të bëjnë pjesë të kësaj liste përfaqësues të gjithë komuniteteve, natyrisht sipas parimit të proporcionalitetit që duhet kanë. Dhe në këtë mënyrë neve arrim të paktën në nivelin e legislacionit, në nivelin e ligjit, të japin mundësi të plota qytetarit që të shprehet ai për kë nga anëtarët e listës do që ta ketë nesër si përfaqësues të cilës anëtar në këshillin bashkiak. Tash këtë ndryshim që ne kërkojmë të bëhet në kodin zgjedhor, do t'ia çojmë Kuvendit të Shqipërisë, Komisionit për Reformën Zgjedhore, nëpërmjet iniciativës qytetare ligjvanse. I kemi kërkuar komisionerit të lartë shtetëror, zotit Celibashi, që të na pajisi me fletën tip për grumbullimin e firmave të 20.000 qytetarëve, e kemi marrë vendimin për ti, pra komisioneri i gjeti me vend kërkesën e 8 organizatave që kemi bërë bashkë për këtë çështje, dhe ne kemi filluar, sa po e kemi filluar, këto ditë kemi filluar, procesin e grumbullimit të firmave të 20.000 qytetarëve për të shpërnë projekt ligjin, i cili në terma shumë të përgjithshme trajton këtë çështje që unë thash, për ndryshimin që duhet bërë në kodin zgjedhor në dispozitat që trajtojnë zgjedhjen e këshilltarëve. Po me partitë politike që janë elementi më i rëndësishëm në fund të ditës që i pranojnë ose i refuzojnë këto kërkesa. Partitë politike në kuvend? Jo, them, keni kontakte? Apo... Jo, nuk na duhen fare partitë politike në këtë rast. Në kuptimin që s'kem se as t'i pyesim që ta bëjmë a mos ta bëjmë, do me, na pranoni ju që ta bëjmë të gjithë, se po s'na pranoni ju në do të rëshim. Jo, rishim. Pranimi jo, i kërkesës, jo, por është jo, ideja negocim për ti kurse, në vullën. Për Lëndën, për Lëndën. Po. Për Lëndën që, ore, sepse, që, në fakt ekspertët e angazhuar për të gjithë, kanë hartuar një draft me 4 opcionet të ndryshme, të cilët në të njëjtën vend synojnë ta bëjnë, por procedurat ndryshojnë nga njëra tjetër. Dhe ky draft është diskutuar si i tillë edhe me përfaqësues të partive politike. Çdo më thënë me përfaqësues të partive që kanë marrë detyra të tilla në pushtetin vendor që janë këshilltarët. Pra, e kemi biseduar, e kemi diskutuar, kemi shkëmbyer mendime dhe kemi rënë dakord që të veprohet, në këtë mënyrë të kërkohet ndryshimi i kodit zgjedhor i tillë, pra, ku takohet të futet
vota preferenciale 1 dhe detyrimi për listën proporcionale të kandidatëve 2 në Këshillat Bashkiake, po doshti numëroj të Vlorës, të Fierit, të Elbasanit, të Korçës, Bashkisë së Vogla, Lezhës, Shkodrës, Kuksit. Dhe të gjithë me të cilën ne kemi diskutuar janë të këtij mendimi, prapë në një farë mënyrë. Kur do ta kemi politikë po? Draftin kur do ta shikojmë ne, profesor të medias? Draftin mund të shikojmë që sot, është i përgatitur drafti tashmë ju është dërguar qytetarëve në kuptimin në termat kryesor të tij që të pranojnë të bëjnë pjesë e iniciativës, të firmosin për mbështetur këtë projekt ligj. Natyrisht pasi të ketë përfunduar grumbullimi 20.000 firmave mbështetëse nëpërmjet Komisionit Shtetëror, kjo do shkojë në Kuvendin e Shqipërisë dhe Kuvendi i Shqipërisë do t'i detyruar që ta trajtojë. Pse ndoqim të rrugë? Ka një rrugë më të thjeshtë. Rruga më e thjeshtë është dërgoja në Kuvend, jepja një deputeti, mjafton një deputet dhe ai e përcjell, e paraqet si projekt ligj. Por ama kjo rrugë në të shumtën e saj është një rrugë pa krye. Do thua si pse i paraqykon? Jo, nuk i paraqykoj, po i referohem asaj që ndodhi, për shembull me propozimin që u bë për ligjin për referendumet në Kuvendin e Mbarshëm. Ishte Rudina Ajdari, e cila e dërgoi draft ligjin, u mbajt në sirtar dhe e Kuvendit dhe asnjëherë nuk u trajtua. U bën zgjedhjet, u formua kuvendiri e hoqi fare nga agenda. Kurse duke qenë si projekt ligj, iniciativë ligjvënëse qytetare, e ka shumë të vështirë pastaja, Kuvendi i Shqipërisë mos ta fusi në procedurë, e ka shumë të vështirë ta ndryshojnë në thelbë. Ta ndryshojnë dhe kjo ka shumë rëndësi, se e fut në procedurë dhe ndryshon. Një fjalë ndryshon dhe prishet e gjitha. Për shembull, thanë që do bëjmë listat të hapura për zgjedhjen e deputetëve. Edhe i bën gjysëm. Futën hersin dhe vati zero e gjitha e punë. Pra, ndërtohet një mekanizëm dhe... Mirë zati Kume, po shkojmë të fundit i intervistës, duhet të bëjë edhe një pyetje tjetër të fundit po quaj. Pse duhet që të kemi reformim të kodit zgjedhor her pas here? Sepse shoqëria është dinamike, si e tillë, dhe sepse nga njëri proces zgjedhor në procesin tjetër, ne gjithmonë ndeshemi me probleme të cilat duhet që të zgjidhen, sepse legislacionin duhet të ndjeki për mua zhvillimin e vazhdueshëm e përhershëm të shoqërisë në përgjithësi. Përveç që ne ndodhim në kushtet kur vërtet kemi bërë shumë, pothuajse në çdo partë zgjedhjesh, kemi bërë reforma, por reformat kanë qenë reforma të cilat në të shumtën e tyre kanë shërbyer atyre që i kanë bërë dhe jo proceseve. Jemi në kohën kur me domosdoshmërinë duhet të bëjmë ndryshime. Me domosdoshmë pasaj, dhe kjo ishte pjesa e dytë e punës që duhet bëjnë aty, që ka të bëjnë me, veçanërisht me zgjedhjet parlamentare, me atë që ata thanë dhe nuk e bën, edhe në procesin e fundit të reformimit të kodit zgjedhor, që sapo të përfundojmë punën për pasqyrimin e disa rekomandimeve të OSBE-dir, ne do të merremi me probleme themelore, siç është problemi i sistemit, problemi i votës emigrante, problemi i financimeve, e kështu me radhë nuk i bën. Ndaj, ne kemi shumë të hapura probleme të cilat janë të pa reguluara dhe që duhet i përgjigjen statit aktual të zhvillimit të shoqërisë tonë. Pra nuk është puna se e bëjmë për të thënë që po bëjmë diçka, po e bëjmë se duhet të bërë. E rëndësishme është si do ta bëjmë. Dhe që ta bëjmë mirë, kjo nuk bëhet vetëm nëse do të jetë nga fillimi deri në fund prom detyrë dhe drejtë dy të mëdhenjve. Prom dhe detyrë e partive politike. Jo, kjo mund të bëhet vetëm si një proces gjithëpërfshirës kur dhe ne pjesa jo politike, qytetarët të kemi të drejta të barabarta për të kontribuar dhe për të dëgjuar dhe për të konsideruar në atë çka duhet bërë në kuadër të ndryshimeve të legjislacionit zgjedhor. Mirë, zoti Kume, kënaqësi që ju kisha në studio live. Besoj që do të kemi përsëri pjesë të paneleve tona, pasi ka një sër pikash të nxehta të kodit zgjedhor, vota e migrantëve, futja e sistemit elektronik, teknologjia patjetër. Teknologjia, pra ka shumë çështje për të cilat ende nuk po ndryhyhet, po shpresojmë dhe të ketë diskutime. Unë do t'ju rekomandoj, nëse dhe në funksion të asaj që ju thashë, procesi duhet të jetë gjithëpërfshirës në kuptimin që kushdo të ketë mundësi të japi kontribute dhe të dëgjohet, të organizoni një cikël të tillë komunikimi me publikun, ku
në pjesë të ndryshme të këtij cikli të trajtojmë probleme të veçanta, jo në përgjithësi siç është kjo biseda sot ku nuk arrita do të them asnjë të dhjetë asaj që kam unë ndërkohë. Patjetër, po ajo do orë kam përshtypjen. Pra, ti mund t'i kushtosh në një javë të caktuar një gjysmore problemi të sistemit. Pas një kohë tjetër gjysmore problemi të votës e migrantëve, e kështu me radhë. Unë ja u rekomandoj ta bëni ti. Patjetër, një dritare që t'japi ekspertizën e vet nëpërmjet njerëzve që do thrisin në këtë. Patjetër, mirë. Faleminderit. Erdhëm në fund.